Përmëngjesi dhe mirë se vini zyrtarisht në një vlog të 2024. Hello. Si ju ka shkuar viti deri tani? Si ja keni kaluar, si kaluat? Ne vërtet ja kemi kaluar fantastik. Jemi lodhur? Edhe Po ja kemi kaluar shumë mirë. Po ja kaluam shumë mirë, ama unë e kam nisur vitin shtrëmbër. Kam qenë goxha smur. 1-2 ditë njerë nuk jam ngritur fare nga krevati me 39. Edhe sot jam po mendoj që jam më mirë, kështu që do dalim se është e Shtunë, data 6 janar. 6. Edhe do shikojmë mos gjem në një gjë me ulje nga Martë & Spencer. Kjo është për vete, po edhe për Biancën që t'i kem për vitin tjetër, jo këtë vit, se këtë vit ka rroba. Unë ja blej gjithmonë nga janari në mars rrobat që t'i ketë për dimrin e ardhshëm. Nuk pres t'i blej në verë, sepse po i bleve në verë janë shumë shtrenjtë. Hoqja këtë unë se kisha va. Hoqja këtë kjo se kisha va. Nga që jam me grip. Nga që është me grip. Si e nëzë gara Më ka bapa. E ka baba këtë? Edhe më lëshon bapa. Ndërkohë që ai miu atje po flej gjumë edhe miu atje është në katën e tretë tani. E unë nga që u flej miu i ha patatet. Mos i ha patatet. Ja për këtë zjemi ne, ky ha ushimin gocës. Smur kam qenë unë po ankohem çik. Kam qenë vërtet shumë smur. Edhe me temperaturë. Jo, krahasuar me siç kam qenë jam më mirë, se sot jam ngritur nga krevati. Herë tjera zbrisja nga krevati, çoja Biancën në kopësht, kthehesha, ulesha te divani. Jo, ndizja laptopin, ulesha te divani që dukesha sikur isha në punë. Mario. Edhe pastaj gjumë. Gjumë, çopi paracetamol, futja gjumë. Ja gjumë, pindoj birë, pi çik verë. Po. Nga i ngotraki. Nga i ngotraki, futja gjumë. Vinda Mario atje pastaj lande pjata. Çapo dëgjoja një vend. Futja gjumë. Se ku ishte një nga këta mjekët popullor. Merja, ylli Merja. A, e t'ke dëgjove dhe ti? Jo, po ylli në një. Që tha raki, vaj ulliri edhe mjalt. Për qa e thaj për... Ja, do robi ta pi rakin në shtëpi e me pi kjo. Qa bara ty ti maj? Kanë zirë burit dalë menç. Erdhëm këtu te qendra tregtare. Mari më bleu një palto të kuqe shumë të bukur, që do u tregoj kur shkoj në shtëpi. Edhe vet bleu një paltuta. Të kaq, nuk ka pëlqeu gjë tjetër tek Martë & Spencer. Domethënë, te Martë & Spencer neve na pëlqejnë gjithmonë gjërat. Mirë, po nuk kishte me ulje. Edhe nuk marr ndonjë gjë. Tani besoj do ikim te Tike Maxi, më shumë sepse marrin se duhen pantallona zyrtare që të shkoj, domethënë pantallona tek pjesa klasike, po jo shumë klasike. Ja, kështu është Bianca nxjerr atë karrocën xhiron e bëjmë qef. Kjo është palltoja. Bianca i potreq Marion me vrap. Tani Bianca është me fustan të kuq, Mario me pantuta të kuqe, kurse unë bleva pallton e kuqe. Janë ata që ipën. Hajde shoh. Po ecin me vrap për te treni, a do ipi ajo të rri, nuk e di. Se s'pare ka qef kështu, ka shumë frikë. Hajde. Are you gonna go on a choo-choo train? Yeah! Si gjithmonë udhimet I bën me babin. Mommy's gonna wait here. Mommy's gonna wait here? No worries. Bianca po ha kullore tash I dha Mario. Domethënë pretend është në imagjinat. Ja. A little bit more. Can you give some more ice cream to daddy? Jepi pak më shumë. Oh, thank you Bianca. Cheers. Gëzuar. Mos u lpia shumë. Oh, fantastic. Është mirë mami? Shumë e mirë. Bianca është e mirë mami? I drop my ice cream on you.
Rrisë do shkoj të lëpi tokën. Let me take it back. But we cannot take it from the floor. Yeah. Can you give some ice cream to mommy? Jepi çik mamit. What about mommy? It's very tasty, I know, shpirti mamit ti. Ja si kjo e Vera. Si kjo e zeze mo? Ai ka ikë dhe I ka vënë ashtu, a? Çe ka vën mo? Makinës. Çe ka vën? Sigurim. Rrete! Kanë filluar të vjedhin makinat këtu në Angli dhe po i bllokojnë timonat. Ja kaluam bukur përveç faktit që Bianca qau shumë kur hipi në tren sepse donte edhe mamin e vet me vete. Po ne tash si familje nuk hypim dot në tren se njëri do rrinte me karrocën. We are family. Edhe më bleu Maria një pallto të kuqe, që nuk e kisha në plan. Plani im ishte të blija një pallto të zezë, po doli e kuqja përpara, Maria tha merra, unë e mora. Edhe erdhëm te Tesco. Kjo makina po më tërbon, plus që edhe unë jam pa I qef edhe. Nuk po e duroj dot fare. Fare. Blejmë ato gjërat që kam vërë në plan të lista. Erdhëm në shtëpi. Tani do sistemojnë çik ushqimet që morëm. Atë pallton do ja u tregoj nesër se sot është ndriçimi shumë I shëmtuar, nga që është natë edhe nuk duket mirë. Edhe do filloj të bëj ndonjë gjë për darkë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi nga dita e diel, edhe unë sot po bëj pancakes, se kështu ja donte qefi burrit tim të hante. Ndërkohë Mario dhe Bianca janë andej. Tani unë jam akoma e bllokuar, por sot kemi një të re, u zgjua Bianca me temperaturë. Kështu që party on the floor në shtëpinë tonë. Ore ka nga ato fëmijët edhe familjet që s'para Sëmurën, ekzistojnë. Duam buk. Jo, s'kam buk, kam pancakes sot. Duam pancake. Përshëndetje miq. Se kam gishtin. Do jetë skena e fundit me pemën atje në sfond, sepse kemi në plan ta heqim. Edhe përpara se të dalim sot, mendova që t'ju tregoj shpejt çfarë morëm dje. Morëm shumë gjëra të vogla. Që kam bler këto pijamet. Mora vetëm një palë se nuk gjeta tjera. Tani që ta theksoj. Unë po I blej tani rrobat e Biancës që do t'i përdor nga shtatori e tutje. Që thot asgjë nuk do përdorë tani, prandaj të gjitha janë një apo dy masa më të mëdha se Bianca. Përgjithsisht pijamat I marr gjithmonë më të mëdha, po edhe rrobat e tjera sepse dua që ajo të rri sa më lirshëm, sa më rehat etj. Kështu që asnjëra nga këto nuk do e laj sepse do t'i laj kur t'i vi radha për të veshur në shtator. Kështu që yes, një palë pijame. Nuk kam marrë asgjë tjetër për Biancën sepse nuk po më pëlqente ndonjë gjë tjetër me thënë drejtën. Këto tutat mori Mario që janë për Krishtlindje. Edhe ishin 10 pound këto. Kështu që edhe këto siç janë kështu. Këto të thjeshta për Krishtlindje sa për t'i veshur çik në përshpi. Edhe palltoja ime që mora, palltoja kuqe. Që unë I se kisha bërë në plan fare të merja palltot kuqe, po unë. E sana, yes. Edhe. Dhe pse si thua ti kush e zgjodhi? E zgjodhi Mario zgjodhi sepse unë nuk jam asnjëherë, domethënë, kush më njeh mua e di që unë ngjyrat nuk I dua fare, ha mami. You like it, mommy? Okay, can you go and eat your bread and butter, please? Oh, yeah! Thank you. Nga 80 pound ishte bërë 47, është super e rehatshme, ka super hapësirë, është lesh, problemi vetëm I kësaj palltos është sepse është super e nxehtë. Ka që gjatë, ka një çarm mbrapa apo e ka të qepur. Is mermaid, yes. 2 xhepa që janë super të rehatshëm këtu, nuk ka xhep të brendshëm. That's it. Si që thash, nga 80 pound ishte bërë 47, edhe unë I thash Marios thjesht shko shikoje, sepse kemi një kupon për 25 pound, kështu që kjo do jetë pallja imere. Kur të kem kohë. Zemër mami. Kur të kem kohë do t'i jap edhe një me avu. Thank you mommy for helping mommy. You like it, Banta? Yeah, mommy. You like this red color? Këto ishin blerjet që bëm. Këto ishin blerjet që bëm. Tani unë jam gati
Të bëhet edhe Mario gati, edhe Bianca, edhe të dalin sërish. Asë edhe një gjë për moshën e Biancës. Zero. Neve mendoj që prindrit e kohës time, moshës time, i lastojnë shumë fëmijët e tyre. Dhe unë kem pasur një kuzhinë të vjetër të Biancës dhe e hodha, pse nuk pëlqente etj. Dhe i bleva sot një të re, sepse i gjeta me ulje, 17 pound. T'ja u tregoj kartonin. Kjo është kuzhina, por që nuk është hapur akoma. Kur ta montoj Mario, do jetë kjo këtu. Do fusim dhe tapetin. Ç'është? Do fusim dhe tapetin, se është me Santa Clausi, nuk na duhet ky. Se po heqim paketimet e vitjerio. Eva këtë blokun e lezetshëm. Po unë do e fuste ajo bloku tjetër që kam unë, kështu që edhe është super i thjeshtë. Unë nuk dua që të ma detajojnë. Unë nuk e kam qef. Është thjesht blok shënimesh. Unë këtë përdor si ditar, sepse mund ta mësoj si dua unë etj. Super i lezetshëm. Fundimisht kam burrin më të mirë në botë. Po bën kuzhinën e Biancës. Her new kitchen. Hello burri. Hello. Bodybuilder i mamit. Kurse mami rrit çik shtrirë duke parë anatominë e grejt, do t'i heqim lulet. Po, mami. Hajde të çofi pak mamin kokën. Hajde pak të mami. It's fine. You're fine. Okej. Faktikisht ajo është soba, më mam, pa hajde, s'ka gale. Si dushti e bëjmë. Gradoje, ashtu. Tani, how goes the washing machine? Wash. Vdek shumë. Is it ready now, your ballerina skirt? Yeah, happy? Woohoo! It's all clean, mommy? Yeah. You wanna put it on now? Apo do e hapësh që ta thash? Shikoni çana e ka bërë te dera, o zoti i madhi, çana ka bërë te dera kjo. Oh, lodhe i mam. Bianca? Bravo, e vure në klozet, u lodh. Përshëndetje nga mua. Tani këtu është hairdresser jon pranverita. Edhe sot do ja presim për herë të parë vajzës Floket. Sa do ja presim, Vera? O zoti madh. Okej. O bo, big moment. Edhe unë asnjëherë nuk do t'i presja Floket vajzës time. Po. Mami, lift up your head, mama pak. Bravo. Well done, sweetheart. In a minute. Bianca nuk është më qef. Hello, baby. Count till 23. Ta mbaj kokën drejt. Can you say 1? Aty. 1, 3. Come on, up. There. There, mama. A little bit down. Aty. Jo, s'është aty, po hajt pra. O, që do i besh të tani ato? Hanë zë, maj hanë zë, ti shëndet, Bianca gërshet. Hanë zë, maj hanë zë, ti shëndet, Bianca gërshet. Hanë zë, maj hanë zë, ti shëndet, Bianca gërshet. Në shëndet, mami. Tani të do të lidh me i lidhë së tjere, vaj. Unë po editoja videon edhe pash që nuk isha bërë një mbyllje. Si duket u mallëngjeva shumë nga që i preva flokët Biancës. I kam ruajtur, është një fije fockël kaq, edhe normalisht që ta ruaj, ashtu siç e kam ruajtur kërthizën edhe shumë gjëra të tjera që në vogëli. Kështu që ishte një video ndoshta pak më e shkurtër se tjera, duke qenë se neve kemi qenë shumë smur. Sot është data 24, unë jam akoma pak si me grip, Bianca po ashtu, jemi të bllokuara, por shqyqyr zotit nuk kemi më temperaturë, u bë gati një 5 ditë që s'kemi më temperaturë edhe jemi super të lumtur për këtë gjë. Kështu që me që s'kisha bërë një mbyllje, mendova që të hap tani pak videon, t'ju falenderoj shumë për çdo shikim që e keni bërë. Dua t'ju falenderoj shumë për like që jepni videos, për komentet që ju më bëni. Absolutisht kemi video shumë të bukura në vazhdim, kështu që bëni një subscribe, mos harroni edhe bashkë të shihemi në videon e radhës shumë shpejt.